incidente i tret brenda një muaje, trenit Prishtin Pej i thyhen gjamat nga gurzit. Gurzit, po jo, gurzit nuk janë ata, janë gurët. No, se gurzit janë vogël. A dim se ka ndodhë kjo dita? Se drinor në shinat e trenit ka... Jo, po e sulmojnë trenin, po e sulmojnë. O, sot kush? A peshe, që thë isha unë mirë është me ra borë, se të kish pas borë, i kishin gjujt me topat borës. Jo, veç, nuk ka rëndësi kjo drinor, se na kemi katërstin, po kush është ai legend që i bjen mënë më gjujt trenin? Po, janë një legend atë pa përgjeqëm. Në cilën pjesë të... Një tjetër shumë ka ndodhur të dielën ndaj trenit që po lëvizte nga Prishtina në Pej. Policia përmes raportit 24 orësh ka bërë të ditur se persona të panjohur kanë gjuajtur me gur trenin ku është hyrë një xham. Ju persona të panjohur jeni, më falni që po ju drejtohem kështu, për postë pa edukat bakti. Ama a din pse po më duket këta persona kanë gjuajtur me gur në drejtim të trenit Prishtin Pej, sepse sipas tyre ekziston vetëm një linjë e trenit, a është në tren në përprezeren. Hajde, më tash, kom ku diçka seriozisht. Shkojmë me